Vetëm 6 muaj pas zgjedhjeve lokale, Këshilli i Komunës më të madhe në rajonin e Pollokut, Tetov, është në prag të shpërbërjes. Arsyeja formalisht është e natyrës administrative. Sipas nenit 75 paragrafi 4 i ligjit për veqeverisë lokale, një nga rrethanat për shpërbërjen e ndonjë këshilli komunal është mosmiratimi i buxhetit dhe llogarisë vjetore të buxhetit deri më 31 mars të vitit aktual. Këshilli i Tetovës me kohë miratoi buxhetin, por jo edhe llogarinë përfundimtare për vitin e kaluar. Ky dokument për herë të parë në seancë u gjet më 7 prill, pra një javë pas afatit, por dhe kështu me vonesë nuk kaloi para këshilltarëve, dhe jo për shkak të bllokatës së opozitës. Ne si këshilltar të Bashkimit Demokratik për Integrim dhe disa këshilltar të opozitës, me thonë që e bëjmë atë blokun opozitar në këshillin komunal, e votuam llogarinë përfundimtare, kurse nga bloku i opozitës që e bëjmë koalicioni i këshilltarëve që e kanë shumicë, nuk e votuam llogarinë përfundimtare me kërkesë për informacione shtesë. Blerim Osmani është koordinator i grupit të këshilltarëve të BD-s, të cilët janë opozitë në këshill. Ai pohon se kriza në komunë është shkaktuar nga shumica. Dhe këtu bim, do me thënë, që është paradoksale vetë nga mosmarrveshjet brenda koalicionimit dhe nga mos aftësia e menaxhimit nga po e njëjta parti e cila e ka edhe kryen e komunës, kryetarin e komunës, edhe kryetarin e këshillit, ne jemi në sjell në një situatë të ngërçit në këshillin komunal. Dhe kjo mendoj se nuk është serioze. Kryetari i këshillit, i cili është nga radha televizis Beza, konfirmon se ka qëndrime të ndryshme në koalicion. Por ai e ul topin, duke puuar se ato dallime mendimesh nuk janë diçka e pazakont. Llogaria përfundimtare ishte njëri ndër faktorët që solli deri tek ky ngërsh. Shpeshherë neve kemi pasur qëndrime, do të thosha jo të përafërta, po qëndrime të kundërta ose deri diku që ndryshim qëndrimesh me partnerët e koalicionit. Ne ishte problemi se ne nga lista e pavarur, më e mira për Tetovën, pak dy këshilltarët e së cilës nuk mund të formohet shumica në këshill, thonë qartë, nuk kanë votuar për llogarinë përfundimtare sepse është dorëzuar shumë vonë. Për këtë, fajin e shohin edhe te kryetari i komunës. Ajo që solli deri te problemi ka të bëjë me llogarinë përfundimtare, po nuk buron nga ne, po buron nga mos respektimi i afateve ligjore nga administrata e komunës, gjithsesi nga kryetari i komunës. Shumica në këshill e përbër nga Besa, Alianca për Shqiptarët, VMRO-DPMN dhe të pavarurit, nga Më e Mira për Tetovën, zyrtarisht nuk është përbër. Por këto mosmarrveshje mes partisë së Kasamit dhe këshilltarëve të pavarur nuk janë të parët në skenën publike. Mbas cilit inspektor, cilit vendim, kush atë vendimin e aprovoi? Dhe të pritën deri te shkolla e muzikës këtu kryetar. Ne një kryetar e çum në shtëpi për këtë punë. Kryetari i komunës gjatë një inspektimi të aktiviteteve ndërtimore në një rrugë të qytetit para një muaji u zënë prit nga këshilltari Më e Mira për Tetovën, Hamdi Sulejmani. Aktivisti ekologjik kërkoi llogari pse u prem pemët gjatë rindërtimit të rrugës. Edhe Besa, edhe të pavarurit megjithatë thonë se ky duel dhe kërkesa që aktivitetet e kontestueshme të futen në rendin e ditës nuk është shkak për ftohje të marrëdhënieve. Nga këshilltarët e shumicës kishte një propozim që të shtohet edhe si pikë rendit ditës informat për rrugën Strashopingjur, informat ndaj qytetarëve, ndërsa unë vlerësova që ajo pikë duhet të jetë pikë e rendit të ditës, por praktikisht dhe historikisht siç ka funksionuar edhe nevoja siç e lipte atë ditë që llogaria përfundimtare të jetë si pikë e parë apo e dytë e rendit të ditës si më e rëndësishme, vlerësova që ajo pikë duhet të jetë e tetë e rendit të ditës. Kjo është arsia që edhe këshilltarët e shumicës nuk e përkrahin rendin e ditës, siç e dini edhe ngelen 15-15. Jo, jo, absolutisht. Ajo ka qenë vetëm një problem e cila është desh të diskutohet. Gjithçka që ndodhi, problemi i këshillit që ndodhi, nuk ndodhi në seancën e 10 ku duhet të diskutohet edhe të qartësohet puna me rrugën Strashopingjur, po ndodhi në seancën e 9 ku nuk u votua llogaria përfundimtare. Vonesa në votimin e llogarisë përfundimtare solli deri te ky problem në këshill. Duke qenë se llogaria përfundimtare e vonuar nuk u miratua, kryetari Bilal Kasami tashmë ka njoftuar Ministrinë e Veqeverisjes Lokale, që është edhe obligim ligjor. Nga dikasteri u dhequr nga Goran Milevski nga PLD, thonë se ky është rasti i parë i tillë. Ова е прва ваква ситуација, кога Советот го има донесено буџетот, но не и годишната сметка за претходната година и од тука прашањето е комплексно.
Одлуката ќе ја донесе владата, земајќи ги предвид и мислењата на надлежните институции, зашто согласно Законот за локална самоуправа има рок од еден месец од приемот на информацијата. Nga qeveria për 360 grad kanë konfirmuar se shkresa nga komuna e Tetovës tashmë është përcjell tek ata dhe se afatet po rrjedhin. Votaana Soka сакаме да потврдиме дека дописот е во владина постапка, но до сега на одржаните седници не се разговарало во однос на ова прашање. Веднаш по завршување на потребните процедури и донесените заклучоци или решенија, јавноста ќе биде навремено информирана. Bashkëbiseduesi tanë nga Këshilli i Komunës së Tetovës thonë se nuk duan të ekspozojnë qytetarët në argjime dhe zgjedhje të reja, por edhe se janë të gatshëm edhe për atë hap, nëse nuk ka alternativë. Lëviza Besa asnjëherë nuk e ka provokuar zgjedhje, duke ditur rrethanat me të cilat përballen qytetarët, me krizën ekonomike, rritjen e çmimeve dhe duke u thirrur në parimin atë që mandatet e kaluara, të cilët kanë qenë udhësit paraprake, shumë punë kanë lënë gjithë dhe duhet shumë punë të bëhet. Megjithatë, nëse na imponohen zgjedhjet, ne jemi të bindur që frima e zgjedhjeve të kaluara për kryetarin e komunës do të vuloset edhe në zgjedhjet për këshill. Patjetër që do garoj. Tani ne kemi ende më tepër për krahas dhe kemi ende më tepër persona të interesuar që duan të bashkangjiten listës, ka persona me ideale që besojnë se me të vërtet mund të bëhen punët më mirë dhe mund të përmirësohet gjendja në këtë qytet. Sa janë gatshëm qytetarët përsëri pas 5 muajve që të shkojnë në zgjedhje? Nuk e di, besoj se duhet vlerësohet më gjërë kjo. Mirë po, a do jetë zgjidhje, do të shohim si do të japin verdiktin qytetarët nëse shkohet në zgjidhje. Si pas dispozitave të ligjit për veqeverisje lokale, nëse këshilli shpërndahet, do të votohet vetëm për zgjidhjen e këshilltarve dhe jo për kryetar komune. Dhe nga momenti shpërbërjes së këshillit deri në zgjidhjen në një të riu, këshilli drejtohet nga kryetari i komunës. Në rastin e Tetovës, kjo do të nënkuptonte se këshilli përkohësisht do të kryesohet nga kryetari i komunës Bilal Kasami, administratet e cilit vonojnë në dorëzimin e llogarisë vjetore deri te këshilli, për shkak të të cilit këshilli do të shpërndahet.